Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kanë shënuar Buhariu dhe Muslimi një hadith të cilin e përcjell nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Ebu Hurerja radhiyallahu anhu, i cili thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Man lam yada qawla az-zuri wal 'amala bihi wal jahla فَلَيْسَ لِلَّهِ حَاجَّةٌ فِي أَنْ يَدَعَ طَعَامَهُ وَشَرَابَهُ. Që do me thënë, kush nuk i le fjalët e kota dhe veprimin sipas tyre dhe ignorancën, Allahu nuk ka nevojë që ai njeri ta le dhe të braktis ushqimin e tij, hajën dhe pijen. Nga ky hadith mund të nxjerrim shumë dobi, shumë mësime. Do t'i përmendim tre mësimet kryesore që duhet t'i kemi parasysh për të gjithë ne që agjerojmë. Mësimi i parë që na jep ky hadith është urtësia e agjerimit. Allahu i madhruar e ka përmend se agjerimi ka një urtësi shumë të lartë. Ajo është devotshmëria. Ja ju heledhina amenu, kutiba alejkum usëjamu, kema kutiba ale ledhina min kablikum, le allekum të takun. O ju që keni besuar, ju e ju është bërë obligim agjerimi, ashtu si që ishte obligim para ta që ishim para jush, në mënyrë që të bëheni të devotshëm. Edhe ky hadithi e Buhurerës na jep të njëjtin mësim. Sa agjerimi nuk është vetëm braktisje e hajës edhe pijes. Allahu i madhruar nuk na obligoi që ne vetëm ta lëm ushqimin, ta lëm pijen dhe të mos interesohemi për veprat tona të tjera. Përkundrazi, braktisja e ushqimit dhe pijes ka një synim tjetër, që njeriu të trajnohet edhe në braktisjen e veprave të këqija. Pra, nëpërmjet agjerimit ne duhet të bëhemi të devotshëm. E devotshmëri quhet zbatimi i urdhnave të Allahut që përfshin shumë gjëra, dhe braktisja ose ikja nga ndalesat e Zotit të madhruar. Mësimi i dytë, fjalë të kota, veprimi sipas fjalëve të kota dhe ignoranca. Çka nën kuptohet me këto terme të cilat i ka përdorur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e tij? Fjalë e kotë quhet ose në arabisht qawlu zur, çdo fjalë e ndaluar. Çdo fjalë e pavërtet. Aty hyn gënjeshtra, përgojimi, bartja e fjalëve, shpifja, e kështu me radhë, dëshmia e rrenshme. Do të thonë çdo fjalë që është e kotë dhe është kundërshtare e fjalës së vërtetë. Pra ne duhet të kemi kujdes shumë gjuhën dhe normalisht edhe veprimet, se nuk janë vetëm fjalët ato të cilat duhet ne t'i braktisim. Edhe fjalët e këqija, po duhet t'i braktisim edhe veprimet e këqija. Ndërsa ignorancat të cilën e ka përmend pejgamberi sallallahu alejhi wasallam që duhet t'a braktisim, është mendjelehtësi, sjellje sikur ti nuk je i pjekur, nuk je i rritur, nuk je i udhëzuar. Kjo është ignoranca që duhet t'a braktisë agjëruesi. Se ka thënë sa kush nuk i le fjalët e kota, veprimin së pastyre dhe ignorancën. Pra ignoranca me fjalë tjera siç e shpjegon Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu është çdo mëkat. Sepse Allahu i madhruar thotë: "Inna at-taubatu 'ala Allahi lil-ladhina ya'maluna as-su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qarib." Pendimi u takon atyre nga Allahu, pa pranimi i pendimit është për ata të cilët e bëjnë një mëkat me ignorancë. Ka thënë Abdullah ibn Abbas duke komentuar këtë ajet kuranor se ignorancë faktikisht quhet çdo mëkat që e bëjmë. E agjëruesi duhet ta ketë parasysh se mëkatet të cilat i bën ai duke agjëruar ndikojnë negativisht në agjërimin e tij. Ndikojnë negativisht në ngritjen e tij shpirtërore tek Allahu subhanahu wa taala. Dhe mësimi i tretë dhe i fundit që duhet ta marrim nga ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është se agjërimi është një shkollë e kompletuar. Nuk është agjërimi vetëm braktisje e ngrënjes dhe pirjes. Me agjërim ne duhet të fisnikrohemi, të ngritemi shpirtërisht, të udhëzohemi më shumë, të fillojmë dhe të trajnojmë shpirtin ton për të qenë i dëgjueshëm dhe Allahut
dhe ndaj urdhrave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra me agjerim ne trajnohemi që të braktisim të këqijat dhe të sakrifikojmë për të bërë vepra sa më të mira.